Ndrojmë tani temë, në Brezovicë ka vazhduar edhe më tej operacioni për identifikimin dhe regjistrimin e shtëpizave në zonën e Brezovicës. Sipas prokurorisë themelore të Ferizajt, po identifikohen ndërtimet pa leje në zonën e parë dhe të dytë në Brezovicë dhe që nuk do të përjashtohet askush nga kjo, qoftë vila private apo shoqërore. Ka vazhduar edhe sot operacioni për identifikimin dhe regjistrimin e shtëpizave në zonën e Brezovicës. Kështu ka thënë prokurori i prokurorisë themelore në Ferizaj, Rasim Maloku. Si pas ti, ky operacion ka filluar më 4 gusht të këti viti së bashku me drejtorinë e krimeve të rënda, Ministrinë e Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastruktur, Agjencinë Katastrale të Kosovës dhe Inspektorët Komunal të Shtërpësës. Ky operacion zhvillohet në kuadër të hetimeve që bën lidhur me rastin Brezovica, ku dyshohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare, marrje dhe dhënje e rishfetit, degradim i mjedisit dhe ambientit gjatë lëshimit të lejeve për ndërtim në zonën e parkut kombëtar Sharri. E kemi një operacion temi të veçantë, skanimit komplet çështjes gjendjes në parkun kombëtar Sharri, zona e Brezovicës, duke filluar nga zona e parë, e dytë dhe e tretë, deri te ku përfundon vikend zona e Brezovicës, njërë që ta kemi një pasyrë të qartë, se sa objekte janë të ndërtuara, sa janë me leje, sa janë në parkun në zonën e parë, sa janë në zonën e dytë dhe sa në zonën e tretë. Dhe a janë plotësu kushtet që parashihen me leje për ndërtim në këtë zonë të parkut kombëtar Sharri. Si pas prokurorit Maloku, inspektimi objekteve do të jetë pa përjashtim, qofshin ato shoqërore ose private. E tash për tash gjendemi në zonën e parë, të parkut kombëtar, zonën e parkut kombëtar Sharri. Tu janë kryesisht objektet që kanë qenë edhe para vitit 99, objektet pronësi shoqërore që menaxhohen nga AKP-ja, por ka edhe disa objekte të përkohshme që janë në shfrytëzim të personave fizik. Do të shqyrojmë edhe ato çfarë statusi kanë edhe çfarë lije që kanë për cilën afat të përdorimit. Dhe pastaj do të kalojmë edhe më poshtë deri në përfundim të vikend zonës Brezovica. Pas përfundimit të këtij operacioni, pritet të përgatitet një raport lidhur me atë se a janë respektuar ligjet në fuqi gjatë lëshimit të lejeve të ndërtimit në këtë zonë të parkut kombëtar Sharri në Brezovicë.